Ishte mosha kur njeriu kërkon, kërkon dashuri. Nuk mund të them që s'kemi pasur dashuri, po kërkon një dashuri të madhe. Kërkon atë më të madhe. Dhe unë e kërkoja këtë, ju them drejtën, dhe isha i mbushur plot. Kur pa pritur në një lokal afër bashkisë, tek Sahati, ka qenë një lokal i bukur ai, me një shokun tim e Cezar Kurtin, po pinim kafe. Se si Cezarit i ra luga, uli kokën dhe unë shikoj një fityr. Oh, thësh. Cezari u qua, i thësh, Cezar, unë e gjeta gjysmën time. Më pa kështu me ike, thë. Jo, më jo, po të them, që unë po e gjeta gjysmën time. Nuk e di sa ndjeva në atë moment. Syt, rinia, kultura, dukesh. Qfar pe, maestro, qfar pe? Syt, qëndrimi, dhe për një moment me lindi ndjenja që a, ky djalë që është për brisaj, që ka e fijuari. I thash që zarit mësë në shetëso, unë do të ndaj nga e fijuari dhe do të abejtimin, se është gjysë në një. Dhe që ditërisht, kur më vonë me vjerën, ka që një grua shumë e zgjuar, i kam thënë, më janë me si ndodhi kështu që unë dashurova për herë të parë me vajzën tënde. Me shikim të parë? Me shikim të parë. Tha, agron, populli thotë është shkruajtur në brinjë. Dhe sa më shumë kalon koha, bëra një luftë të madhe për ta bërë për vete, sepse kjo nga i familje intelektuale, por ama, akoma nuk ishte arritur ai stad zhvillimi që të bësh gruaja e një artisti, megjithse kjo më ka adhuruar nga larg dhe vetë ka dashur baletin dhe ka vallëzuar kur ka qenë e re në Panajat Kanaçe. Dhe më kujtohet kur e pash për herën e dytë, atëherë në Tiranë beshin të shëtitjet pa fund. Kur shikoj për sëri e veshur komplet ndryshe, më bëri për shtypje, për sëri po me atë forcë të tilë. Kurse për të tretën herë e pash duke zbritur nga shkallët e bashkisë së vjetër të Tiranës, që tashi nuk është më. Çuditërisht edhe restorandi i Sahatit, Bar Sahatit, edhe bashkia, edhe ajo shëtitja e madhe që bënin dëshmitarët tonë nuk janë më, po ama dashuria ime ekziston edhe sot e kësaj dite, po aqe fuqishme ndoshta edhe më shumë, se është pleksur dashuria me formimin e familjes, krijimin e familjes, lindjen e dy fëmijëve që janë me të vërtet kanë qenë për neve rreze drite nga çdo anë, sepse kanë qenë fëmijë të mirë, fëmijë që kanë studiuar, fëmijë që kanë aprovuar dashurinë që ne kemi pasur me to,